Mirëmbrëma të gjithëve, mirëserdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në ABC News, unë jam Juli Krisafi. Deputetët e Partisë Demokratike nuk e njohin Lulzim Bashën si kryetar të partisë. Lefter Gështenja tha se nga shtatori opozita do të unifikohet dhe do të përballet me qeverinë në parlament. Por ligjvënësi i PD-s tha se Basha dhe Berisha nuk do të jenë pjesë e opozitës duke filluar nga vjeshta. Deputeti i Partisë Demokratike Lefter Gështenja në një intervistë për ABC News komentoi shfillimet brenda kampit blu. A i tha se grupi që a i përfaqëson prej 17 deputetësh nuk e njohin Bashën si kryetar. Si pas me e unë them që nuk ka patur zgjedhje në 29 horik. Nuk e njihni zotin Bashën si kryetar? Si deputet e njoh, si kryetar partije jo, sepse nuk ka patur proces. Partia Demokratike mund të jetë forca, një ndër forcat e vet me politikën në Shqipëri, që ka bërë shumë procese zgjedhjesh brenda saj, por e vërteta dhëmbë duhet thënë. Por nuk i bërë asnjëherë proces real. Si mundet besoj tek një njerëz që i ka patur gjithë mundësitë ta bëjë këtë dhe nuk e ka bërë? Pa shpjeguar arsyet pse nuk e ka bërë për 10 vjet, nga 2013 e sot. Gështenja tha se PD nuk mund të kthehet në një parti private nga Basha dhe Berisha. Sipas tij, lëvizja e parë që grupi i Bardhit do të ndërmarrë ka të bëjë me unifikimin e opozitës në parlament duke nisur nga shtatori. Ligjërisht zoti Berisha është kryetari i partisë. Unë jam siguruar që edhe zoti Basha sot nuk është kryetari i partisë. Ne të gjithë bashkë do të punojmë fort për një parti demokratike më të fortë nga ajo që është sot. Si. Duke kontribuar, duke filluar me hapin e parë, do të thoshon që mund të jetë unifikimi i opozitës në parlament. Pra duke filluar nga aty, do të thotë, ne përballë në parlament ne kemi Edi Rama, nuk kemi njëri tjetrin. Pra gjithë kjo kohë që ka humbur, pra atë për 2-3 muaj që kemi humbur, ne kërkuam që në shtator apo në tetor që erdhi, ne do të kishim finalizimin e gjithë këtij procesi. Ndërkohë nuk u pranua. Gështenja tha se PD-s si duhan njerëz të rinj për ta udhëhequr, për të rënë gjithashtu edhe miti i karrikës së kryetarit. Sali Berisha thot se nuk e lëshon për asnjë arsye partin, lideri foltore sulmon ashpër Lulzim Bashën, të cilin e quan njëri pa karakter dhe të shitur. Sali Berisha nuk ka ndërmend të tërhiqe dhe t'ia lërë Selin Lulzim Bashës, i zgjedhur në krye të saj, për herë të katërt me një numër modest votash. Lulzim Basha nga ana e tij është akomoduar në një zyrë në Selin e marrë me qira dhe nuk ka dhënë sinjale nëse ai do të përsërisë atë që bëri Berisha për ta rimarrë Selin e madhe të PD-s me dhunë. Berisha duke thësh duke shpresuar ende që PD-ja do i mbetet atij pavarësisht se apeli nuk e favorizoi. Dhe bëri që në 14 maj të kishte vetëm Ilirmetën, mundësi për të futur në zgjedhje. Ai nuk ka në plan të krijojë një parti të re, duke e lënë Lulzim Bashën të patrazuar në karrigen e të parit të demokratëve. Jo, ne nuk krijojmë, nuk mund ne ndryshoj kush emrin ne. Ne jemi Partia Demokratike, askush s'mund të tjetërsoj demokratëve identitetin dhe trashëgiminë e tyre. Në votimet e Lulzim Bashës ishin të regjistruar 25.000 antar nga 75.000 në 2021-in dhe mori vetëm votat e 16.000 antarve në një proces që kundërshtarët e tij e quajnë fiktiv dhe jo transparent. Ktu ai pranoi që ka humbur shumicën në bazën demokrate, por kjo nuk ishte një pengesë për të marrë në konsiderat prej tij dhe ai i vendosur shkoi te kutia e votimit të shtunën e 29 korikut, i veshur si Zelenski me ngjyra ushtarake për të hedhur votën. Por mendimin e Sali Berishës nuk e ndryshoi. Në 2013-ën Berisha e përshkruan te Bashën si historia e suksesit të të riut shqiptar, por në këtë rizgjedhje të katërt të Bashës, ish lideri i tij ka vetëm akuza. Është historia e degradimit të plot të një njeriu, të marrpeng dhe zero integritet dhe karakter. Që u përdor në 32 vite si u keq përdor në 32 vite si askush tjetër nga kryeministri i vendit. Këtë herë Lulzim Basha ka më shumë kundërshtar, jo vetëm Berishën, por dhe dy bashkëpunëtorët e tij më të ngushtë në 8 vite që ishte në krye të PD-s, gjatë të cilave humbi të gjitha zgjedhjet, Gazmend Bardhin, Jurida Tabakun dhe shumicën e deputetëve. Edhe këta do e kenë një betejë të tyre për vulën e PD-s.
Sali Berisha nuk kursen askënd, vetëm një ditë më parë ai sulmoi ashpër kreun e Inspektoriatit të Lartë të Drejtësisë si përfshirë në aferën e inceneratorëve në kohën që mbante detyrën e drejtuesit të Departamentit Juridik të Këshillit të Ministrave. Inspektori i Lartë të Drejtësisë ju përgjigj Berishës dhe i tha se nuk kam dëshirë të merrem me komente politike për rastin konkret, por edhe kujdo tjetër që ka ankesa apo akuza ndaj Inspektorit të Lartë të Drejtësisë ose Artur Metanit, i them që të shkojnë në prokurori, tha ai. Gjithashtu Metani thotë çdo kush kërkon të intimidoj, të ndikoj, apo të bëj presion në punën e inspektorit të lartë të drejtësisë, ta haroj. Një foto e publikuar në rrjetet sociale që tregon ish-ministrin e brendshëm Sajmir Tahirin në qeli në shoqërinë e Klement Balilit, Safet Bajrit dhe një personit tjetër kanë gjallur reagime. Ata shihen në fotografi duke konsumuar ushqim brenda selis në burgun e Kosovës në Lushnje. Drejtoria e përgjithshme e burgjeve ka dhënë një sqarim për fotografin dhe thotë se në burgun e Kosovës ushqimi shërbehet gjithmonë në dhomat e të dënuarve, pasi nuk ka një mens kolektive për ngrënjën e ushqimit. Në lidhje me pretendimet për pije alkolike, drejtoria thotë se është e dukshme që në tavolin janë shishet me ujë si dhe gotat me pije freskuese. Në një javë, policia ka zgjësuar rreth 15.000 rënj kanabis në zonat e Shkodrës, Malësisë së Madhe, të Pukës dhe Vau të Dejës. Në operacion u angazhuan 1500 policë dhe 10 ramjete e dronë, por policia e shtetit nuk arriti të arrestonte asnjë kultivues apo trafikant droge në këtë operacion. Mbi 15.000 bim kanabisativa ka zbuluar dhe zgjësuar policia e shtetit në veri perëndim të vendit. Për gjatë një jave janë zhvilluar kontrole në Shkodër, në Vaun e Dejës, Malësinë e Madhe dhe Puk. Zgjedhja e terreneve malore dhe të pyllëzuara nuk i kanë ndihmuar kultivuesit ta mbajnë të fshet veprimtarinë e tyre të paligjshme. Numri më i lartë i bimëve narkotike u zbulua në Pult, Shosh, Shal dhe rrethina Shkodër. Atje dronët e policisë konstatuan afro 13.800 bim. Gjatë kontroleve në fshatra Toplan dhe Vig, Vau i Dejës, u gjendën dhe azgjësuan 1.125 bim, 133 në fshatin Kastrat, Malësi e Madhe dhe 250 të tjera në fush Arës, Puk. Kultivuesit mbeten të lirë. Policia njofton se po punon ende për identifikimin dhe vendosin e tyre para përgjegjësisë. Operacioni një javor në Alpe angazhoi 1.500 punonjës policie, të cilët përdorën 5 dronë, 330 automjete dhe 2 skaf për kontrollin e territorit. Gjatë fazave të më parshme të këtij operacioni, janë azgjësuar në total 58.184 fidan dhe bim narkotike kanabisativa, si dhe janë vënë pranë nga 4 autorë të dyshuar, po ashtu janë shpallur në kërkim 9 të tjerë. Policia e shtetit po vetë pastrohet, por ka nevojë edhe për ndihmën e qytetarëve për të siguruar rendin dhe sigurinë në vend. Në një deklaratë për medias, zëvendës ministri i brendshëm Julian Hodaj u bëri thirrje qytetarëve të denoncojnë çdo shkerje të ligjit apo të etikës nga efektivët e policisë. Vetë pastrimi i organizatës policisë po hyn në një fazë të re, për një betejë të suksesshme dhe në dobi të qytetarëve, të cilët meritojnë siguri publike me standardet më të mira, policia e shtetit do të jetë një organizat e shëndosh dhe e fuqishme në goditjen e paligjshmërisë në tërësi dhe krimit të organizuar dhe trafiqeve në veçanti. Vetëm gjatë javës fundit, falë operacioneve të agjencisë mbikëqyrjes policore, në bashkëpunim me prokuroritë respektive të juridiksionit përgjithshëm, janë vënë përpara përgjegjësisë ligjore konkretisht. Në Durrës, një oficer policie, i dyshuar se si implikuar në korrupsion, dhe në përpjekje për të zhbërë luftën e policisë kundër trafikimit dhe shpërndarjes së narkotikëve. Rasti tjetër në Lezhë, ku punonjës të policisë kishin mbyllur syt përballë kultivimit të bimëve narkotike, tregon se kushdo që kryen një vepër penale, duke përdorur apo duke u fshehur pas uniformës, do të përgjigjet përpara ligjit. Këto operacione janë vetëm fillimi dhe një sinjal i qartë i vullnetit dhe vendosmërisë së palëkundur të qeverisë shqiptare dhe Ministrisë së Brendshme për pastrimin e radhëve të policisë nga ata elementë të cilët e dëmtojnë atë. Jo më pak i rëndësishëm është zbatimi rigoroz i kodit etikës të drejtuesve dhe punonjësve të policisë së shtetit.
i afishuar tashmë në çdo komisariat apo drejtori vendore policie, ky kod do t'i kujtojë të gjithëve që organizata ekziston për të shërbyer qytetarëve. Përfitoj nga rasti që në emër të Ministrisë Brendshme, të inkurajoj të gjithë qytetarët të besojnë dhe të mbështesin punën e policisë shtetit. Angazhimi juaj me denoncime për raste të shkeljes ligjit apo shkeljet e etikës do ta bëjë policinë një organizatë më të shëndetshme në zbatim të ligjit dhe të garantimit të rendit dhe sigurisë publike. Policia ndërkohë ka arrestuar disa persona të cilët shtireshin si zyrtarë të lartë dhe u kërkonin para biznesmenëve më të fuqishëm në vend. Një prej biznesmenëve ka denoncuar rastin. Polici efektivët kanë arrestuar 3 persona dhe kanë shpallur në kërkim një tjetër, ndërkohë biznesmenit i dërguan mesazh sekretari i bashkisë së Vlorës i kërkon të atij 35.000 euro. Jam Ermal Dredha, më duhen 35. Ky është mesazhi që përmes rrjetit Telegram briti në celularin një biznesmeni në kryeqytet, me pretendimin se kryebashkiaku i Vlorës kërkonte nga ai shumën për 35.000 euro, por në të vërtetë bëhej fjalë për 4 persona që nëpërmjet kësaj skeme tentuan të siguronin nga biznesmeni shumën e parave përmes mashtrimit. Në pranga përfunduan shtetasit Afrim Radici, 34 vjeç, Gëzim Çelani, 41 vjeç, dhe Qazim Vata, 22 vjeç. Ndërsa në kërkim u shpall 40 vjeçari Florian Gjergji që dyshohet se është edhe organizatori skemës së mashtrimit. Të 4 persona të bashkëpunim me njëri tjetrin kishen organizuar një plan për të përvetsuar para prej biznesmenit që operon në fushën e tregëtimit të materialeve të ndërtimit dhe hidrosanitareve. Por biznesmeni pas këti mesajji lajmëroj me njerë policinë e Tiranës që organizoj dhe bëri kapje në flagrancë të personave që u paraqitën të meni parat në ambjetet e një qendre tregtare në kryeqytet. Gjatë muajve të fundit, disa biznesmen ka rënë prej kësaj skeme mashtrimi të organizuar nga 40 vjeçari Gjergji, duke dhënë parat e kërkuara me pretendimin se është zyrtar i lartë, ndërsa disa të tjerë kanë bërë kallëzim dhe më njëherë policia ka identifikuar dhe ka kapur autorët. Thirret në SPAK nën kryetari i bashkisë së Kuksit, i cili pyetet për marrëdhënien që ka pasur me Alma Kaçin. Gjatë videos erotike, Safet Gjici i thoshte vajzës që të bisedonte me nën kryetarin Granit Gjana për tenderin e qenve. Nën kryetari i bashkisë së Kuksit, Granit Gjana është paraqitur të premte në prokurinë e posaçme për të dhënë sqarime pas publikimit të video skandalit, ku të përfshihen rezulton ish kryetari i bashkisë së Kuksit, Safet Gjici, dhe shtetasja Alma Kaçi. Gjana, që aktualisht mban detyrën e kryetarit të bashkisë, mësohet se ka dhënë shpjegime në lidhje me një tender për strehimin dhe sterilizimin e qenve të rrugëve në bashkinë e Kuksit. Ai shfaqet në video ku me porositë e Gjicit diskuton në zyrë me Alma Kaçin për një tender për strehimin e qenve endacak. Ky diskutim fillimisht u bë mes Gjicit dhe Kaçit, pasi ata kishin kryer marrëdhënie intime në zyrën e ish kryetarit të bashkisë. Alma Kaçi kërkonte Gjicit që ta ndihmonte për të fituar tenderin e sterilizimit të qenve, ndërkohë që ky i fundit i mundëson asaj një komunikim me nënkryetarin e bashkisë së kohës, Granit Gjana, të cilit që Kaçi më pas duhet i dorëzonte projektin për të fituar tenderin. Ndërsa më 24 qershor u vënë në pranga Safet Gjici dhe Alma Kaçi me akuzën e korrupsionit pasiv dhe korrupsionit aktiv. Ata u arrestuan pak ditë pas publikimit në media të video skandalit, ku Gjici shfaqet teksa kryen marrëdhënie intime në zyrë, e më pas flet për favorizim në tender ndaj Alma Kaçit. Gjykata në Kosovë dënon me burgim të përjetshëm të riun Dardan Krivaqa, i cili vrau 18 vjeçaren Marigona Osmani, ndërsa Arber Sediu dënua me 15 vite burg pasi ndihmoi autorin. Ngjarja tronditi opinionin publik për dhunën barbare të ushtruar ndaj 18 vjeçares që u përdhunua dhe u braktis tek dera e spitalit. Gjykata themelore në Ferizaj të Kosovës ka dënuar me burgim të përjetshëm Dardan Krivaçën për vrasjen e 18 vjeçares Marigona Osmani. I dyshuari tjetër, i cili u konsiderua bashkëpunëtor në vrasje Arber Sejdiu, dënua me 15 vite burgim. Gjykata të akuzuarit Dardan Krivaqa për veprën penale vrasje rënd i jep dënimin me burgim të përjetshëm, tha gjyqtari Sahit Krasniqi, duke lexuar vendimin i cili u prit me brohoritje dhe duar trokitje në sallë. Megjithatë, gjykata në Ferizaj hodhi poshtë akuzën për veprën penale të ushtrimit të dhunës për Dardan Krivaçën dhe akuzën ndihmë në kryerjen e akteve të dhunës për Arber Sejdiun, pasi kryetari i trupës gjykuese tha se nuk kishte prova të mjaftueshme që kjo vepër ishte kryer. Në muajin gusht të vitit të kaluar, Kosova u trondit nga vrasja një vajze të re në Ferizaj.
Marigona Osmani u torturua dhe u vra në mënyrë mizore nga bashkëtuesi i saj Dardan Krivaça. Sipas provave të mbledhura nga prokuroria, Dardan Krivaça e kishte marrë me dhunë 18 vjeçare ndrejt banesës së tij dhe e kishte futur me forcë në banjon e banesës. Arber Sejdiu ka bërë të mundur që dhuna që po kryhej ndaj 18 vjeçares të mbajë fshet, në mënyrë që fqinjet përreth të mos dëgjonin asgjë. Pasi ka kuptuar se reja ka humbur jetën, Dardan Krivaça dhe shoku i tij Arber Sejdiu e kanë lënë 18 vjeçare njerëz spitalit në Ferizaj pa shenja jete dhe me fraktura të rënda në trup. Nga viti 2010 deri më 1 dhjetor të vitit 2022 në Kosovë janë vrarë 50 gra si pasojë dhunës së ushtruar ndaj tyre. Organizatat për mbrojtjen e të drejtave të njeriut kanë fajsuar autoritetet për dështim në mbrojtjen e grave të rrezikuara nga dhuna. Përpara dhënjes së vendimit nga gjykata e Ferizaj për vrasjen e Marigona Osmanit, disa vajza dhe gra nga kolektivi për mendim dhe veprim feminist protestuan për të kërkuar drejtësi për rastin dhe dënim maksimal për vrasësit e 18 vjeçares. Kemi në Balkan Update në ABC News, unë jam Linda Kajadar. Aleksandar Vučić thotë se nuk do të njohë sanksionet e vendosura nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për liderët serb. Këto deklarata presidenti Serbisë i bëri nga Bosnjë Hercegovina, ku takoi liderin e Republikës Serbska Milorad Dodik. Presidenti i Republikës Serbska Milorad Dodik priti në një vizitë zyrtare presidentin serb Aleksandar Vučić në qendrën administrative të qeverisë së tij në Banja Luka. Në një konferencë për shtyp pas seancës së Këshillit të Bashkëpunimit ndërmjet Serbisë dhe Republikës Serbska, presidenti Aleksandar Vučić deklaroi se Beogradi do t'i trajtojë sanksionet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës kundër udhëheqjes në Republikën Serbska sikur të mos ekzistonin. Ne i konsiderojmë sanksionet kundër leadershipit të Republikës Serbska si të papërshtatshme dhe të pamerituara, dhe në përputhje me rrethanat, pavarësisht faktit se jemi një vend i vogël, një komb i vogël, veçanërisht në krahasim me një fuqi kaq të madhe dhe të fuqishme si Shtetet e Bashkuara, Republika e Serbisë do t'i trajtojë personat e sanksionuar sikur sanksionet të mos ekzistojnë. Milorad Dodik u shpreh përgjatë konferencës për shtyp se qëndrimi i Serbisë ndaj Republikës Serbska tregon se vendi i tij nuk është kur vetëm dhe i braktisur. Jam i sigurt se Serbia është një mike e të gjithëve në Bosnjë dhe Hercegovinë. Serbia respekton ligjin ndërkombëtar dhe së fundmi na ka ofruar ndihmë me problemet aktuale të infrastrukturës nëpërmjet projekteve të përbashkëta. Presidenti serb Aleksandar Vučić falenderoi Republikën Serbska për mikpritjen e ngrohtë, ndërsa deklaroi se Beogradi pret që Bosnjë-Hercegovina të respektojë kufit e Serbisë në të njëjtën mënyrë siç Serbia respekton kufit e Bosnjë-Hercegovinës. Romët dhe egjiptianët mbeten ndër shtresat sociale më në vështirësi ekonomike. Një grupim prej 36 familjesh egjiptiane në Kavaj prej vitesh vuajnë problemin e strehimit. Në Kavaj ishte Jeta Kasemi që bisedoi me ta dhe na sjell realitetin e tyre. Një situatë rëndë. Në vijim prej vitesh paraqitet për disa familje në qytetin e Kavajës, për ku u nisëm me grupin e xhirimit të ABC News. Pas një rrugtimi për më pak se një orë, pranë spitalit të qytetit na priste Edmond Sula. Plot 36 familje, të cilat jetojnë në mëshirë të fatit, në shtëpi të sajuara me llamarinë. Kërkesën e kena bërë gjithë si banorëne, që jemi të pastre. Kompletu s'ka as kanalizim, as i gjë. Po edhe kanalizimi me pastu, që do bëjmë ne me këto lloj barakështu? Ne kemi shumë banorë këtu, shumë gra këtu që janë me hilar, që janë me zemër, janë me diabet. Duam rehatin, të marrim shtëpi, të jetojmë si gjithë njerëzit dhe fëmijët tan të dalin të rregull, të jenë të sjellshëm si të gjithë. Jam azëm, unë nuk e duroj dot as vapën dhe as ftoftin. I lutem shtetit që dhe ne të na rregulloj si të gjithë të tjerët. Bashkia në fjalë ka shprehur se nuk ka mundësi financiare për të ndërtuar banesa sociale,
Për pasoj, kanë aplikuar subvencionin e qeras apo bonusin e qeras. Pavarësisht se këto familje janë përfshirë në këtë program, ato nuk e kanë marrë subvencionin, sepse nuk kanë plotësuar dokumentin për katës, kontratën e qeras me qiradhënsin. Fokusi jonë është tek njerëzit, më tepër, mundohemi t'ju shërbejmë, por e hasim atë jonë nga pronarët për arsye të ndryshme. Nëse kemi një jo të panegocjueshme, atëherë kalojmë në apartamentet të tjera derisa ky njeriu të sigurohet me një pronë. Komisioneri për mbrojtje ndaj diskriminimit ishte dera në të cilën trokitëm. Zoti Robert Gajda na zbuloi se rastet janë të përsëritura prej vitesh. Këto janë realitete që njihen prej dekadash nga pushteti vendor. Dhe një pasivitet dhe një neglizhencë nga ana e pushtetit vendor. Avokati Gentian Seriani, organizatës Drejtësi Sociale, kanë ndjekur jo vetëm rastin e familjeve në Kavaj, por edhe të shumë familjeve të tjera në qytete të ndryshme të Shqipërisë. Cila do të ishte një zgjidhje për avokatin Gentian Seriani? Përshtatja e godinave të dalë jashtë funksionit në banesa për të varfrit. Ne sot fatkesisht nuk kemi në asnjë bashki që të zbatohet ky program. Edhe për Komisionerin e Mbrojtjes ndaj Diskriminimit, ka zgjidhje të cilat do të krijonin mundësi strehimi për komunitetin rom dhe egjiptian. Në rastet kur jepet bonusi i qeras, një zgjidhje mund të jetë edhe heqja e taksës që do të duhet paguar për këtë qera, sepse qeradhënësi do të duhet paguajë një taksë. Dhe mendoj që përderisa bëhet fjalë për një bonus qeraje, e cila ka karakter social, atyre një nga mënyrat për të qenë edhe më ndjellse për qeradhënësit, pra për t'i hequr një barr, le të themi, fiskale, mundet që kjo taksa që paguhet për qera të mund të hiqet. Policia i vjen në ndihmë një 19 vjeçari i cili ra nga një shkëmb në shpellën e piratëve. Në dhërmi, me herët policia e Vlorës ka shpëtuar një turiste italiane e cila kishte mbetur 3 ditë bllokuar në një shpellë në Karaburun. Mësohet se ajo po eksploronte zonën në jug të vendit, teksa i kishte përfunduar ujë dhe ushqimi që ajo kishte marrë me vete. Ajo mori ndihmën e parë mjekësore dhe ndodhet tashmë jashtë rrezikut për jetën. Policia e Vlorës ju ka ardhur në ndihmë dy pushuesve këtë të premte. Një 19 vjeçar i cili ra nga një lartësi shkëmbi në vendin e njohur si shpella e piratëve, u shpëtua nga shërbimet e stacionit të policisë kufitare të Dhërmiut. Uniformat blu pas marrjes së njoftimit, të pajisur me 2 mjete lundruese dhe të asistuara nga shërbime mjekësore, ofruan ndihmë për të riun, ai u nxor nga një terren i vështirë mbi shkëmbin dhe mbi gur. Në njoftim zyrtar për mediat, policia thotë se i riu transportuar në spital dhe ndodhet në gjendje të mirë shëndetësore. Po këtë të premte nga efektivet e Vlorës u shpëtua një turiste italiane, e cila kishte mbetur 3 ditë bllokuar në një shpellë në Karaburun. Mësohet se ajo po eksploronte zonën në jug të vendit, teksa e kishte përfunduar ujë dhe ushqimi që kishte marrë me vete. Shërbimet e stacionit të policisë Orikumit u vënë në lëvizje nga një tjetër shtetas italian, i cili denoncoi humbjen e kontakteve me turisten. Operacioni për shpëtimin e kësaj të fundit ka zgjatur afro 12 orë. Efektivët e policisë, të ndihmuar nga specialistë të zonave të mbrojtura dhe pjesëtarë të guidave turistike, kanë bërë të mundur gjetjen e shtetasës italiane në afërsi të vendit të quajtur Qafa e Petrunës. Ajo mori ndihmën e parë mjekësore dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Mira, emigrantë që punojnë dhe jetojnë në vendet qinje, në Greqi dhe në Itali po vinë në Shqipëri për të kaluar pushimet e verës. ABC News bërë një vëzhgim në pikën kufitare të Kakavijës dhe në portet e Vlorës dhe të Durrësit. Vetëm nga porti i Durrësit kanë hyrë mbi 12.000 persona në 4 ditët e fundit. Pushimet u shijojnë më shumë natë. Në këto ditë para të gushtit në pikat kufitare të vendit janë shtuar lëvizjet. Shumë prej atyre që hynë në Shqipëri janë emigrant që është frytëzojnë pushimet e verës për të vizituar të afërmit. Po për pushime? Nga jeni? Nga Vushkruja, s'pa trafik sot. Asë shërbime në dogana? Shumë mirë, sot shumë mirë. Ndryshim dita ditës ka. Unë vi shpesh Shqipëri, vi 3 herë në vit. Emigrant. Për sa e vë po është? Nga 92. Dhe qa qytet e? Në Athinë. Edhe shërbime në dogana, doganas, sot ishe shumë e lirë. Në Kakavi, përgjatë 24 orëve të fundit, kanë hyrë afro 4.000 persona. Radhë pritje nuk ka pasur. Autoritetet shqiptare në Kufi po punojnë me 4 sportele, ndërsa ato greke me 2 të tila. Në portin e Vlorës, autoritetet thonë se këtë vit hyrjet dhe dalit kanë qenë më të larta se verën e shkuar. Po të shikojmë korrigun e vitit të kaluar, për shembull, kemi pasur tek 17.000 hyrje gjatë korrikut. Ndërsa këtë vit
janë 19.000 hyrje, dhe më thënë 2.000 hyrje më atëm. Të janë tre tragedie që përpunojnë aktualisht me dy linja. Kjo ka ndimuar edhe në fluksin e pasagjerëve, po themi, sepse nuk ka ngelur ndonjë dhe është shtuar linja që vjen orën 5 mbas dite. Për të përballuar numrin e lartë të udhëtarve, në gatishmëri janë vendosur të gjitha sportelet. Nuk janë vetëm shqiptar, por ka edhe tuaj që zgjedhin në linjën e Brincit për të ardhur në Vlorë. Edhe në portin e Durrësit, ky fillim gushti ka sjell mijëra emigrant dhe turist. Në 4 ditë me tragjedet e linjave të ndryshme kanë hyrë mbi 12.000 persona. Autoriteti portuar Durrës ka marrë të gjitha masat për përballimin e situatës duke vënë në dispozicion plot 32 sportele për përballimin e fluksit. Numri udhëtarëve dhe turistëve që vinë në Shqipëri pritet të jetë i lartë edhe përgjatë kësaj fundjave. Një modele dhe prezantuese ukrainase që humbi njërin sy gjatë një sulmi me raketa në Kiev ka pozuar për kopertinën e revistës Playboy. Irina, që ka mundur të kuroj plagët në trupin e saj, nuk e ka problem të shfaqet në foto me syrin e fashuar dhe komenton këtë si simbolik të rezistencës ukrainase. Revista Playboy ka zgjedhur për kopertinën e numrit të parë që nga fillimi i luftës në Ukrainë, Irina Bilot-Serkovec, modele dhe prezantuese, cila pozon me bikini metalike dhe një fash në sy si një pirate seksi. Irina humbi syrin e saj gjatë një sulmi në Kiev në ditët e para të nisjes së pushtimit rus. Kjo është historia e një pasioni të pabesueshëm për jetën, shkruhet në faqen e parë të revistës. Irina, bashkëshorte e një punonjësi të rëndësishëm të bashkisë së Kievit, e gjeti veten të përfshirë në një sulm me raketa teksa ishte në makinë me fëmijët e saj. Mbaj mend vetëm një dhimbje të mpret në kokën time dhe se kisha kohë të ngadalësoja ritmin. Më pas ajo u transferua në një klinikë në Berlin dhe disa operacione, por për syrin e saj tashmë nuk mund të bëj asgjë. Ajo mban aq shumë plagë në trupin e saj që nuk janë të lehta për të shfaqur për një grua të mësuar të punojë me bukurinë. Modelja kujton herën e parë që u pa në pasqyrë, një sy mungonte, tubat e dal kudo, flokët e rruar nga operacioni, qepje, plagë kudo. Unë isha si Frankenstein, kujton ajo. Pavarësisht gjithçkaje, Irina Bilot-Serkovec vendosi të shfaqej në Playboy me një fash dhe plagë në pamje të qartë. Unë nuk kam më një fytyrë të bukur, por pjesa tjetër e trupit tim është e bukur, thot ajo. Modelja deklaroi se gjitha kjo në mënyrën e saj është një simbol i rezistencës ukrainase. E mbyllim këtu këtë edicion informativ, por për të gjitha të rejat mund të na vizitoni dhe në faqen tonë të internetit abcnews.al si dhe në radio ABC 105 FM. Bashkëmiru pafshim.